On this day. 1573, lindi Michelangelo Merisi da Caravaggio, piktori italiani e epokës rilindjes. 1852, ka lindur Henri Moissan, kimist francez. 28 shtator 1924, lindi i famshmi Marcello Mastroianni, aktor i njohur italian. 1934, ka lindur Brigitte Bardot, aktore franceze. Në 1938, lindi Ben King, këngëtar dhe muzikant amerikan. 28 shtator 1941 lindi Edmund Stoiber, politikan bavarez. 1953 viti lindjes së Keith McDermott, shkrimtar dhe aktor amerikan. 1960 lindi Jennifer Rush, këngëtare amerikane. 1967 lindi Mira Sorvino, aktore amerikane nderuar disa herë me çmime si aktoreja më e mirë. 1953 ka lindur Edwin Hubble, astronom amerikan, emrin e tij e ka marrë dhe një anije kozmike. 1977 është viti lindjes së Jeezy, rapper amerikan. 28 shtator 1985 lindi Muni Roy, aktore indiane. Në 1987 ka lindur Hilary Duff, aktore e famshme amerikane. 1988 është viti lindjes së Olivia Jordan, aktore amerikane.